shqitja relatore. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shkarkuar nga detyra i gjyqtarin e gjykatës së Tiranës në Rita Ancena. Shkarkimi nga detyra të subjekte të rivlerësimit zotit në Ancena. Shka kështë bërë pasurie të cilë Ancena nuk ka mundur të aprovoj se shkryuar me burime të lishme. Komisionerët ka ngritur pikpyetje për disa apartamentet të gjyqtarit i cili ka pretenduar se ka përdorë si burime financiare dhurata dhe huanga të afrmit e ti. Në vitin 2015, Sena i ka bërë një apartament në Bremen të Gjermanis për 25.000 euro, për të cilën a i ka deklaruar se e ka paguar me një dhurat nga baba i ti prej rreth 23.000 euro, ndërsa pjesa tjetër kanë qënë kursime. Gjyshtarin në vitin 2016, gjithashtu ka bërë një apartament të dytë në Gjermani, me si përfaqë 78 metra katror, Si pas cenës, parat për këtë pronë janë siguruar nga shqitja atomjetit të ti dhe nga një durat për 16.000 euro nga motra e cila është emigrante në Itali. Ndërko në vitin 2017, gjyqtari ka bler nga babaj edhe një apartament në selit të tiranës me si përfaqe e 121 metra katror. Por komisioni i vetingut ka rritur në përfundimin se pretendimit e gjyqtarit kanë qënë të pavërteta.